Në 31 gusht, besoje se do shpërtente një luftë? Po, patjetër që po, sepse është cënuar jashtë të quajtura kredibiliteti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe sipas Chomskyt Shtetet e Mëdha në këto raste tregojnë muskujt. Në gjykimin tim ka një përdorim dy standardesh, si thua. Pse e them këtë? Sepse konventa e përcaktojnë qartë që jo vetëm ata që përdorin armë kimike është e jashtëligjshme, pra janë fajtorë, por edhe ata që e prodhojnë dhe i magazinojnë këto armë kimike. Siria nga njëra anë është fajtore për prodhimin, por dhe për përdorimin e armëve, por nga ana tjetër janë dhe shtete të tjera fqinje, për shembull siç është Izraeli, i cili është një nga prodhuesit më të mëdhenj të armëve kimike. Ideja është që pas këtyre marrëdhënieve fshihen interesa. Në rastin e Rusisë me Sirinë, elementi i parë është porti Tartus, që i mundson në Rusisë daljen në detin Mesdhe, e para. Elementi i dytë, marrëveshjet ekonomike që kanë nënshkruar Rusia dhe Siria. Vetëm në vitin 2011, Siria ka shpenzuar 4 miliardë dollar për të blerë armatime. Të cilat i ka blerë nga? Nga Rusia. Kjo prandaj thash, duhet ta theksojmë këtë. Të cilat i ka blerë nga Rusia. Dhe prandaj ka një Rusia. sistem të Rusisë që të mos humbi këtë partner gjeostrategjik, por dhe partner ekonomik. Unë mendoj se komuniteti ndërkombëtar zyrtarisht beson se aty po zhvillohet një luftë sektare. Ka patur një raport të Kombeve të Bashkuara kohët e fundit ku citohet pikërisht kjo gjë. Fatkeqësisht ne nuk kemi shifra se sa shqiptar kanë. Jo, kemi shifra. Kemi shifra? Po patjetër, 140 shqiptarë që janë në radhët e Al Nusras, që luftojnë me radikalet islamik. Unë kam nxjerrë dhe një deklaratë të një profesori me origjinë shqiptare nga Siria, i cili thot pikërisht kemi shqiptarë të armatosur që luftojnë me motive fundamentaliste për të krijuar një shtet islamik në Siri. Ata po serviren dhe po luftojnë atje. Një ditë thot, ata do të kthehen në Kosovë ose në Shqipëri me po të njëjtat ide dhe kjo është shumë e rrezikshme. Pra imagjinoni domethënë sikur këta fundamentalistë domethënë që janë edukuar me një kulturë ekstremiste, si thua. Imagjino të zhvendosen në Shqipëri pas përfundimit të konfliktit, çfarë problemi do na hapte ne që konsiderohemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një ndër shtetet krijon stabilitet në rajon.